60 zhvilluara, një fitore të skuadrës vendase dhe 5 barazime me gjithse 13 gola të shënuar, ishte epilogu javës së 6 në ligën e parë të futbollit. Karakteristik e kësa jave është se Shkëndija shënoj fitoren e parë në këtë pjesë të kampionatit, ndërsa tabelën për pos dështimeve vazhdojnë të mbajnë Turnova dhe Bregalnica me 11 pikë. Skuadre Shkëndijës në përbaljen me ekipin e Napredokut para 4.000 tifozve shënoj fitore të sigurt edhe pse pilot 67 minuta luajti me 10 futbolist pas në dëshkimit me karton të kuq të futbolistit Shakir Recepi në minutën e 23. Vendasit në këtë ndeshje krijuan disa raste për të shënuar, përsa arritën të konkretizojnë vetëm 3 nga ato. Shkëndija kaloi në përsi 1-0 në minutën e 4 pas një kundërsulmi në 16-jen e Napredokut. Nuhi, në stilin e tij të njohur, lirohet nga lojtarët kundërshtar dhe nga distanca 5-6 metre arrin të shënon gol. Shkëndija vazhdon me lojë të mirë dhe në minutën e 16 avanson 2-0. Aksionin e filloi Jasir Selmani, i cili pason në anën e majt, ku gjendi Ardian Cuculli, i cili me një krosi i preciz gjen Maznovin, i cili pa u hamendur shuton, ndërsa topi ndalet në portën e Ristovskit. Por, pa pritmas në minutën e 23-2-1, në 16-jen e Shkëndijës, debutuesin ekipin e Shkëndijës Shakir Recepi, në mënyrë të palijushme ndal Cvetanovskin dhe ky start për referin Jakimovski ishte penalti, të cilin realizoi Kushtrim Ballazhi, ndërsa lojtari i Shkëndijës u ndëshkua me karton të kuq. Lojtari më i mirë i ndeshjes, Ardian Nuhi, përsëri në skenë, 3-1, minuta e 31. Burane Mërlaj nga anë e majtë, me një krosim preciz gjen Ardian Nuhin, i cili nga distanca 16 metra me një parabol të vërtet godet portën e Ristovskit. Dhe kur të gjithë pritnin që ndeshja të përfundoi me rezultatin 3-1, në minutën e parafundit Riste Markovski shfrytëzoi një pakujdesi të mbrojtjes vendase dhe nga distanca 17 metra shënon golin e ditë për mysafirët. Referi i ndeshjes Dejan Jakimovski ndau 9 karton të verdhë dhe një të kuq. Pra, me këto 3 pikë Shkëndija tani ndan pozitën e 78 me Rabotniçkin me nga 7 pikë. Gostivari në teren vendas, jo që nuk arriti të fiton 3 pikë duke luetur 1-1, por ka humbur edhe një futbolist i cili është ndëshkuar me karton të kuq Flamur Tahiri. Gola shënues ishin Altin Loga për Gostivarin dhe Junior për Pelisterin në pjesën e parë. Në ndeshjen e parë të javës së 6 në ligën e parë të futbollit të shtunës, skuadra e Renovës ka arritur të fiton 1 pikë në përballjen me ekipin e Rabotniçkit në Arena Filipi i Dytë në Shkup, duke luajtur me shifra të barabarta 0-0. Renova gjatë 90 minutave jo që ka qenë partner i barabart me kundërshtarin e vet, por ka krijuar raste dhe ka mundur të shënonë edhe fitore. Pra, me këtë pikë të fituar në Shkup kundër Rabotniçkit, ekipi i Renovës pas javës së 6 nga 18 pikë të mundshme ka të grumbulluara 9 pikë apo 50% të pikëve të përgjithshme. Rezultatet e javës së 6: Rabotniçki Renova 0-0, Turnova Euromilk 1-1, Bregalnica Makedonia Gjorshe Petrov 0-0, Metalurgu Vardari 2-2, Gostivari Pelisteri 1-1, dhe Shkëndija në Napredoku 3-2. Tabelën e kryeson Turnova me 11 pik, Bregalnica gjithashtu ka 11 pik, ndërsa Vardari, Renova dhe Pelisteri kanë nga 9 pik, Metalurgu 8 pik, Rabotniçki dhe Shkëndija nga 7 pik, Euromil 6 pik, Napredoku dhe Gostivari nga 5 pik, ndërsa Makedonia Gjorshe Petrov është e fundit me 4 pik.